Edi Rama ka një dhe vetëm një rrugë për të përballur me dështimet dhe përgjegjësitë e tij, propagandën boshe. Kineman e verës së vonë, jo vetëm nuk ndihmoi në luftën kundër kultivimit të kanabisit dhe drogës në tërësi, por sot e stimuloi dhe e ndihmoi në mbashtimin e saj. Plantacionet reja me bim narkotike shtohen dhe ruhen me armë nga Habilajt dhe shullazët e Tahirit, të cilët për posht që kanë vënë poshtë oficerët e policisë për ta pasur dhe më të lehtë përdorin targën e tyre të preferuar AA003GB, saktësisht makinën e ministrit Brendshëm. Pas kanë zbuluar dhe i far superiore kanabis e këta, se këtej kanë korrur 69.000 bim, por pas ka vetëm 24 hektar, kur dihet botërisht që nga ekspertët që një bim kanabis e llogaritet për 1 metër katror, po kjo e këtyre se duket është superiore, e ka për gjysmë metri katror. Do të jetë kanabis social. I ka futur trafikantët e drogës në parlament. I ka bërë kryetar bashkie. Emblema e Edi Ramës për luftën kundër drogës janë roshët, bushët, bardhët, ndonët, peçët e të tjerë. Trafikant, të dënuar apo të ndjekur, që administrojnë sot territore të tëra me pushtetin që ju dha Edi Ramës.